Të ndëruar shikues, në këta hapësirë të intervistës do të ndalemi në zhvillimet në rajon, kryesisht në Kosovë. Kujtojmë se jemi pikërisht pas zgjedhjeve lokale të mbajtura në Kosovë, vijon kështu procesi numërimit në disa faza të saj. Po aq është vënë re edhe një lëvizje e partive politike, forcave kryesore të saj. Nga ana tjetër do të shohim edhe një vëzhgim të asaj çfarë ndodh paralelisht në politikë bërjen e Kosovës. Do të jemi në diskutim drejt për drejt me Skype me zotin Xhevdet Pozhari. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën tuaj, zoti Pozhari. Mirëmbrëma, faleminderit edhe juve. Ndalemi pak tek çështja e zgjedhjeve lokale në Kosovë, patjetër që ka një interes të shtuar, çka reflektohet edhe në Shqipëri. Është vënë re që ka një humbje të besimit tek lëvizja vetëvendosje në aspektin e administrimit apo në aspektin e menaxhimit vendor. Në fakt, luhatit e votave të tre partive më të mëdha nëse krahasojmë për periudhën 2017-2021, flasin se vetëvendosja është rritur me votë në 22 komuna, ndërsa ka rënë në 6 prej tyre. Nuk ka fituar asnjë komunë pa balotazh, ndërsa është në 12 komuna tash në balotazh në raundin e dytë. PDK ka rënë në 15 komuna, ndërsa është ngritur në 9 komuna. Ka fituar pa balotazh Mitrovicën, Ferizajin, Skenderajn dhe disa komuna më të vogla, ndërsa LDK ka rënë në 19 komuna, ndërsa është rritur në 6 komuna. Ka fituar në qysh në randin e parë në Tej, në Lipjan, në Pushkosov dhe kështu me rad. Mirë po tash varet se partitë si interpretojnë Shqiprat, nëse merën krahasimet të vitit 2017 me 2021 pra të zgjedhjeve lokale në dy periudha, rezultatet është kështu. Por nëse kemi parasysh rezultatet e 14 shkurtit që pati lëvizja vetëvendosje si një sukses që nuk ishte parë më parë në skenën politike, atëherë mos fitoria asnjë komunë që është në raundin e parë mund të konsiderohet edhe si një rënje saj apo trofe i partive opozitare. Por në cilën do variant, kjo flet për vetdijen e lartë të votuesve, për emancipimin e tyre dhe për orientimin ka vlerat, programet dhe kandidatet të cilët kanë garuar. E qartë, pra, pa tjetër që ka një loj interpretimit të se cilës forës politike, për shkak të rezultate që merë dhe pa tjetër që kjo i jep më pas avantaj. Më gjitha të ka ndryshuar shumë gjyra në politikën e Kosovës, shka ka bërë ndoshta edhe këtë loj pretendimi. Me vendosin, me ardhjen e Zotit Kurti, pikrisht në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 14 shkurtit, ka ndryshuar kështu qasja e ti e politikës së brëndshme, por edhe ajo në raport me një farë reciprocitetit vendosur me Serbin. Kjo, sa e ka trazuar disi ujrat mes aktorve politikë në Kosovë? Në fakt, në raport me Serbinë dhe dialogun, nuk është opozita ka qenë kundështusën dhe politikave që kanë ndjekur Zoti Kurti, të pak të masa kanë përcjellurun, nga që kryesisht kërkesa ka qenë që të ngritet kërkim logaridhënja nga ana e Serbisë, ndërsa të merën parasysh edhe kërkesa që i ka Kosova në raport me dialogun. Pra kryesisht në vitet e fundit, atë të themi në 10 vjeçarin e fundit, me njerë pas shpalljes së vendimit të GND-s, u pat krijuar një praktikë jo aq e mirë që Kosova duhej të bënte kompromise dhe thuaj se po le të shkonin të dialogonin që të përgatitura se çfarë kompromise do të kërkojë. Keni parasysh më pas edhe demarkacionin apo edhe kërkesën për rrëthemelimin e asociacionit e komunave me shumicë sërbe që hasin e kundështime dhe solli një realitet të ndryshëm politik. Pra në raport me Serbinë, me dialogun, Zoti Kurti ka vepruar kujdesshëm, duke vënë në tavolinë dhe kërkesat e palës kosovare, ndërto duke ritheksuar qëndrimin se duhet zbardhët fati personave të pagjetur, që duhet çdo gjë të jetë reciproke dhe sigurisht që duhet Serbia të tregojë vullnetin për të njohur Kosovën si shtet. Po, kundërshtimet kanë qenë në raport me dimit sa iniciativa rajonale, ku me pas se cili prej aktorëve politike ka pasur, dhe thotë, kundërshtimin e ti, apo qasjen që ata mendojnë se është më duhur. Në qofë se ndalim i pak të kë pikërisht të zhvillimit e fundit që në vinë nga Mitrovica, kemi dy momente të shfarë krijoj edhe tension, në fakt, atje vendosja targave provizore, më pas edhe një operacion për kontrolin kontraband, që krijoj disi tensione dhe pati një eskalim të situatës. Pikrisht vendosja, apo këto dy momentet, themi,
e kanë bërë zotin Kurti të jetë në qendër të shënjestrimeve nga ana edhe e politikanëve e opozitës apo edhe e kundërshtarëve të tij politik. Pse? Nuk duhet të ishte e drejtë vendose, po themi reciprocitetin në çështjen e vendosjes së targave? Ishte një marrëveshje që ai e vuri në fuqi. Çështë e vërteta, Veriu ka qenë temë që i ka vënë pikpyetje shumë kryeministra në Kosovë. Këtë fati mund t'i shmanget as zoti Kurti, sidomos kur dihen në premtimet e tij parazgjedhore për reciprocitet në raport me Serbinë, por më pas ishte trysnia që duhet të shikohet faza e dialogut, të dialogojnë palët, dhe kjo përkohësisht e prolongoi këtë reciprocitetin e premtuar. Më pas kur filloi ky reciprociteti i targave, pra vendosja e stikersave, opozita filloi që të thotë se kjo është si derivat i marrëveshjeve të mëparshme të nënshkruara me Serbinë, po ajo që nuk sqaron opozita është sepse nuk e kishte forcën kur ishte në pushtet për të vënë në praktikë në lëvizje këto marrëveshje, pra që të një farforme të detyronte edhe Serbinë që t'i bindej edhe kërkesave të palës Kosovës. Kjo ngjalli reagime veçanërisht të Bashkimit Evropian, të cilët thuaj se mezi pritën që të drejtojnë gishtin nga Kosova, matë qëndrimin e shpërndar, themi varsisht nga qefet e shtetëve të Bashkimit Evropian, duke plotësuar kërkesat dhe duke respektuar qëndrimet e tyre kashi Kosovës, kur dihet që 5 shtete nuk janë njohur ndër pavarësinë e Kosovës, po u teprua shumë momenti kur patëm ndërhyrje dhe kishte një gjuhë aspak politike kur u ndërmorr aksioni për do thot kontrabandën dhe Veriu ishte një nga bastisje, do thot lokacionet e bastisura. Pra nuk kishte të bëmte ekskluzivisht në Veriun, po ju dha dimensione Veriut. Në ndërkohë që u arrestuan shumë të përfshirë dhe aty kishte më shumë shqiptarë sa që kishte të nacionalitetet dhe të tjera. Dhe kjo zgjeje dhe reagimin e të gjitha palve, këtu do të kredituar dhe opozitën të cilët tanë se në kufit tanë nuk kemi nevoj që të marim leje për të zbatuar një lisht të tjeshtë. Për shambull, do të ishte paradoksalë nëse thyhet një bank në pjesën veriore të Mitrovicës dhe policia mos të ndërhy pa marrë leje nga Bashkimi Evropian. Pra, diçka e tillë absurde nuk mund të jetë konfiguracioni politikës e jashtë në të Bashkimit Evropian. Të paktën, pjesë veri ka dëshmuar se nuk e ka ndërmend të pyes për çfarë do gjithë, me pas edhe kjo aksion e kishtë edhe mbështetjen e shteteve të bashkuarat Amerikës, të cilat tanë se lufta kundër krimit, kontrabandës, korupcionit të mbetë prioritare. E qartë, me gjitha të krahas këtyre zhvillimeve, do duhet që të japim rëndësi edhe asaj çfarë na vjen edhe nga pandemia. Së pari, ndalim pak tek menaxhimi i situatës pandemike nga ana e zotit Kurti. Ka, duket më sakt, duket si kur ka një interes të sfumuar nga ana e qytetarve për të nështruar procesit vaksinimit. Qëfar ka ndodhur në Kosovë, qoftë edhe me mekanizmat edhe, apo edhe politikën e ndjekur në raport pikërisht me anën shëndetësore dhe pandeminë? Kur flasim për pandeminë dhe rrethonat e Kosovës, duhet kemi parasysh që qeveria Kurti një u rrezua pikërisht në mesin e valës së pandemisë, kur bota ishte, do të thotë, në kaos, themi kushtimisht nga kjo smundje dhe nuk dije se çfarë na pret. Më pas ndodhen gjëra që u vonua procesi i sigurimit të vaksinave, erdhi koha zgjedhjeve, ne si sërish mbajtëm zgjedhje në kohë pandemie. Në ndërkohë që u siguruan vaksinat, sa e di, sa kam informacion, 1 milion vaksina janë blerë nga qeveria, ndërsa 1 milion e 200.000 vaksina kanë arur si donacion. Për këtë në shifra se deri në fund të vitit do të vaksinohen 70% e qytetarëve, sa i përket shifrave të javës së fundit, mund të themi se për gjatë periudhës 7-8 ditore ne s'kemi pasur asnjë rast të vdekjes me përjashtim të ditës së sotit kur është shënuar një viktim, do thotë, në këto 7-8 ditë. Kjo, si pas infektologëve, flet për imunitetin që e krijon vaksina, nga që nga referuar statistikave, përqindja e atyre që vdesin nga COVID të pavaksinuar është pak rastimisht në e lartë sa atë që vdesin, do thotë, me dy dozat vaksinës. Po e keni parasysh që në momentin kur bie numri të infektuarve, bie numri i rasteve fatale, atër zbehet edhe interesimi qytetarëve për të vaksinuar, për të përgjigjur thirrjes
e qeverisë, ndoshta edhe qeveria nuk është mjaftueshme e zëshme që të bëj thirrje në reforma të ndryshme, në kreative që shtetarët të vendisohen për rëndësinë e vaksinimit, e cila vaksina është e vetmi zgjidhje, është vetmi ilaç që qoftë për ne shqiptarët në Kosovë, qoftë atje për juve në Shqipëri, apo për amerikanin, francezin, gjermanin, për gjitha nacionalitetet vlen vetëm kjo vaksinë dhe s'do duhet të kishte hezitim për të vaksinuar. E qartë, megjithatë, përpos krizës shëndetësore që ka shkaktuar kjo pandemi, ka dhënë po ashtu një krizë thelluar edhe në aspektin ekonomik. Shpeshherë ne e kemi trajtuar edhe hap pas hapi në bazë dhe dinamikës që është zhvilluar në çdo vend çështja ekonomike, por së fundmi ka një rritje të çmimeve që vjen e mbartur edhe në rang globi. Është reflektuar kjo në Kosovë dhe cilat janë masat që ka marrë qeveria Kurti pikërisht për shkak të kësaj krize? Po, në fakt, kjo është reflektuar dhe ka qenë kryetema e ditës së sotshme, shkaku se ne kemi më parë kishim ngritje të çmimit të vajit, që arsyetoi justifikohej me një ngritje të përgjithshme të çmimit të vajit, shkaku i pandemisë në të gjitha shtetet e botës, po ashtu patëm rritje të çmimeve të naftës, derivateve përgjithsisht, edhe kjo gjë u tha se vjen si rezultat i ndryshimeve globale që ka sjell pandemia, po tash kemi edhe shtretimin e produkteve bazike, siç është buka, siç janë pajisje të tjera, të cilat gjëra ushqimore të tjera bazike që e rëndojnë gjithsesi peshën e konsumatorit, në ndërkohë që pritjet kanë qenë, pritshmërit kanë qenë që spaku do të thotë me qeverin Kurti, qytetarit e ishte më imbrojtur, ka shi këtyre ndryshimeve që edhe ashtu e kanë rënduar gjepin e qytetarëve. E qartë, mirë. Ndalemi pak së fundmi edhe të një çështje e para pak ditëve ku presidenti i Kosovës kujtojmë pra që në pikërisht në politikë bërje dhe në menaxhimin e gjitha sferave kryesore në Kosovë, zoti Kurti ecën paralelisht edhe me ndihmën e zonjës Osmani si në krye të presidencës, pra si president e Republikës Kosovës. Kjo e fundit ka shpallur në ngrata zyrtar rusë. Së pari, pikrisht ky veprim, sa e lartëson një farë kuptimi marrëdhënien me ndërkombëtarët Kosovën? Në kushtet kur kërkojmë që të njihet pavarësia e Kosovës dhe të njihet si shteti pavarur? Po, ajo që dihet deri më tash është se ka bërë publike zonja Osmani, presidentja pra Osmani, që u është ndaluar veprimtaria dy shërbisëve ruse. Këtë gjë ka bërë si njoftim pasi që i ka dëbuar për mes formës zyrtare dhe ministria punëve të jashtme dhe diasporës në Kosovë, veprimtaria të cilëve cilësohet si e dyshimt dhe kanë thënë se e cënon sigurinë kombëtare. Kjo paraqet një situatë paradoksale, sepse në rastet ku shtetet tjera ndërmarrin ndonjë veprim kashi Rusisë, Rusia kundërpërgjigjet me të njëjtën monedh, pra dhe bën diplomatët e një shteti respektiv, ndërsa në rastin e Kosovës, shkaku që aja nuk e një pavarësinë e Kosovës, atëherë nuk mund të përgjigjet me të njëjtën monedh nga që nuk ka diplomat të Kosovës që shërbejnë në Rusi. Kështu që në këto rrethana, presidentja, qeveria, gjithë janë të detyruar që mbi gjitha të respektojnë kushtetutën e rendit të Kosovës dhe në rastin kur personat caktuar kush dhe qofshin ata të cënojnë sigurin e shtetit tonë, atër gjithësësi që duhet të ndërmarë veprime konform ligjeve në fuqi. Po zhari, ju falenderoj për gjithë çfarë diskutuam së bashku, pa tjetër që dëshojmë vazhdimësi se si do të mbyllen kështu edhe ato pak proceset të mbetur apezull në lidhje me zgjedhjet lokale. Një falënderit juve.